Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Organizohen fansat e Laertit dhe i bëjnë të papriturën aktorit. Fansat e Laert Vasilit janë organizuar për t'i dalur në ndihmë artistit të tyre të preferuar. Duke shpërndarë fjalën, ata janë dakorduar që të ndihmojnë financiarisht Laertin dhe nënën e tij për të rinovuar banesën ku jetojnë. Aksionin e bamirësisë ata e kanë shpërndarë me mesazhin që duhet vlerësuar lart kontributi dhe arti i Laertit. Ata shprehen, Ne fansat e artistit Laert Vasili, frymëzuar nga dinjiteti me të cilin figura e tij publike u shpalos përpara miliona shqiptarëve, pa u dorëzuar ndaj një loje të pabarabartë që karshi tij kaloi limitet etike dhe morale, dhe të shqetësuar që si finalist ai nuk mori sa i takonte, kemi vendosur t'i shprehim mbështetjen tonë. Ne duam të kontribuojmë për Laertin sepse, sipas mundësive, për t'i thënë që ai nuk është vetëm dhe se përkrahet nga shumë njerëz që duan artin dhe shkollën dhe që vlerësojnë artistin dhe atdhetarin që Laerti është. Atë që nuk e bëri produksioni do ta bëjmë ne, mbështetësit e tij. Kemi arritur të sigurojmë numrin e llogarisë bankare të Nëna Rebekës. Banesa e tyre meriton të shpëtohet, thuhet në njoftimin e fansave të Laertit.